shkruan Kreshnik Spahiu. Eksodi masivi italianëve nuk ka të ndalur. 2.7 milion italianë kanë emigruar jashtë vendit në 15 vitet e fundit. Italia, perla e Europës, gadishulli i parajsës mesdhetare që josh gjithë planetin me klimën, turizmin, gastronomin, kulturën, historinë, agroturizmin, stilin e veshjeve dhe jetën sociale, po braktiset çdo ditë nga rinia italiane. Ndryshe nga çdo vend europian, ekonomia italiane ka shënuar rënje dhe mesatarja e pagave ka një ulje -3% krahasuar me vitin 90. Pra italianët jetojnë më keq se 30 vite më parë dhe shumë më keq se kur paraja e tyre ishte lireta. Ndërkohë që të ardhurat dhe pagat në Itali shënojnë ulje drastike në raport me rritjen e vendeve të tjera europiane. Gjermania +33%, Zvicra +63%, Danimarka +39%, Finlanda +32%, Franca +29%, Belgjika +25%, Portugalia +14%, Spanja +6%. Studimi më i fundit zyrtar i statistikave në Itali provon se miliona italian kanë braktisur dheun e tyre për arsye punësimi e studimi, -66% për arsye punësimi, -20% për arsye studimi, -14% për arsye të tjera. Nga Italia po largohet pjesa më vitale dhe rinia. Prej afro 6 milion emigrant, 1.2 milion janë nga 18 deri 32 vjeç, ndërko 55% e emigrantve janë meshkuj dhe 45% femra. Shumica emigrantve italian shprehen se duan provojnë një eksperiencë të re duke e ndryshuar vendin e punës, shtetin, qytetin, dhe duan të realizojnë një jetë ndryshe, por në thelb mbeten arsyet ekonomike dhe financiare. Italianët kanë emigruar gjithmonë, e megjithatë fenomeni nuk është vetëm pjesë e qarkullimit të njerëzve, ideve dhe aftësive në një botë të ndërlidhur. Sipas statistikave, 38% e shtetasve italiane kanë provuar një herë në jetë emigracionin, ndërsa pjesa tjetër 62% nuk ka jetuar dhe punuar asnjëherë jashtë. Italianët janë të bindur se në emigracion fitohet më shumë. -85% mendojnë se emigrant fitohet më shumë. -11% nuk janë të sigurt po ose jo. -4% mendojnë që jashtë Italisë fitohet pak. Italia gadishulli i ëndrave për të huajt nuk i lumturon më italianët. A është një iluzion apo tendencë shekullit të 21-të? Cili do jetë fundi i këtij fenomeni? A do shkatërrohet Bashkimi Evropian nga lëvizja e pakontrolluar? Shprehja gur i rënd në vend të vetme sa duket i përket së shkuarës. Brezi i ri ka një koncept tjetër dhe ndryshe nga ne. Ata kanë bindjen se dheu im është atje ku vlerësohem dhe paguam më shumë. Adio Italia, Albania, Kroacia, Kosova, Rumania. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.